Pjesa e katërt. Tuhi, tha Guy Frankoni. Ellsworth Tuhi, është shumë e bukur nga ana e ti, a nuk të duket kështu? Lexoje Peter. Frankoni nderi trupin si për tryezës dhe i zgjati Kittingut numrin e gushtit të gazetës Kufin të Rinj, një revist që kishte një mbulojtës të bardhë me një emblem të zez që paraqiste në mënyrë të stilizuar një çekiç, një lirë, një palet, një kaçavit dhe një diell duke lindur. Botohej në 30.000 kopje dhe në ballin kishte një të shkruar që thoshte se revista ishte një nga ato që i përkisnin pararojës së vendit. Kittingu lexoi artikullin i titulluar Mrekulli Mermeri, të nënshkruar nga Ellsworth M. Tuhi. Le të flasim tani për një sukses tjetër të shquar që është shfaqur në horizontin e metropolit. Duam të tërheqim vëmendjen e kritikëve mbi ndërtesën e re Melton, të projektuar dhe të ndërtuar nga Frankon dhe Hayer. Ajo ndërtesë mallështore lartohet si ngallënimi i pastërtisë klasike dhe i shijes së mirë. Respekti ndaj traditave artistike na është dhënë si një faktor përbërës në zhvillimin e një strukture, bukuria e së cilës mundet, madje duhet ja dalë të prek zemrën e çdo njeriu të rrugës. Nuk ka asnjë trill të sajuar, asnjë përpjekje për isi që të bie në sy, asnjë teprim dëshpërues. Guy Frankoni, ideatori, projektuesi i kësaj vepre të shquar, ka ditur t'ja përshtat dhe t'ja nënshtroj frymëzimin e ti ligjeve dhe regullave arkitekturore që brezat të tërë artistësh i ka nëruajtur të paprekur dhe në të njëtën ko të tregoj originalitetin e ti krijues duke pranuar dogmën klasike me përvujtërin gjithë devocion të një artisti të rallë. Me këtë rast ia vlen të kujtohemi edhe njëherë se vetmja doktrinë që e bën të mundur dhe të pranueshme originalitetin e mirëfillt është vetëm disiplina dogmatike, por edhe më rëndësi ka kuptimi simbolik i kësaj ndërtese që lartohet në qytetin tonë Perandorak. Kur njeriu ndalet përpara ballinës së saj jugore, i bëjnë përshtypje kornizat që si vija të gjata horizontale shtrihen me një monotoni të hishme dhe elegante nga kati 3 tek i 18-ti. Dhe presin linjën e pallatit dhe krijojnë një parim pajtues, duket sikur e çojnë atë strukturë mallështore në nivelin modest të atij që vrojton. Janë linja të tokës, të popullit, të masave të mëdha. Duket sikur thonë se askush nuk mund të ngrihet shumë lart, përmbi kufizimin e nivelit të thjesht të njerëzve që duhet të përmbahen, të frenohen, sikur se kjo ndërtesë kryej lart nga kornizat, nga lidhjet e vllazërimit midis njerëzve. Artikulli ishte mjaft i gjatë. Kittingu e lexoi të gjithë. Pastaj ngriti kryet dhe pa që Guy Frankoni po buzqeshte. Mjaft i mirë apo jo? Tha arkitekti. Dhe ngatuhi dora vet. Është një firmë e njohur dhe e vlerësuar që do të bëhet edhe më rëndësishme në të ardhmen. Pastaj, të gjithë e dinë se nuk të merr me të mira dhe mendimin e tij e thot gjithmonë troç. Duhet ta kishe dëgjuar se si është sjell me Djurkinin dhe për më tepër në sytë publikut. Po vrasmendjen, tha Kittingu me trishtim, çka për të thënë për mua kur të vi qasti im? Po vrasmendjen çfarë ka dashur të thot, ma të meselen e kornizave të vlazrimit, ma të lëmsh të ngatruar dreqi e mori. Pastaj, nëse në lavdron për atë punë, më duket se duhet të më shtirë në mendim. Puna e kritikut është që të interpretoj artistin. Besoj se Zoti Tuhi ka dashur të shpreh kuptimin e fshehur që kishit në nënvedije Zoti Frankon gjatë procesit të krijimit. Kështu mendoni se mund të jetë? Ka mundësi, është e mundur, po është e mundur, je ideal i zgjuar Peter. Faleminderit Zoti Frankon. Kittingu bërit largohej. Prit mosik. Ja ta ndezim një cigare. Pastaj punojmë përsëri. Po buzqeshte ende i kënaqur për artikullin. Dhe Kittingu po mendonte se rallë kishte parë aq shumë të kënaqur. As edhe një projekt gjenial, as edhe një projektim i përsosur, nuk e kishte sjellë në një gjendje shpirtërore kaq të mirë sa ato fjalë të shkruara nga një tjetër në kolonat e asaj gazete. Peteri ishte shumë i kënaqur nga puna që kryente, qysh çastin që e kishin marrë në atë zyrë, domethënë qysh një muaj më parë. Guy Frankoni e thërriste pothuajse çdo ditë në zyrën e tij dhe bisedonte me të pak a shumë për gjithçka, duke e trajtuar me shumë dashamirësi. Gjithmonë në qef, e kishte për gjithë madhe të mbanin si një njeri që ishte qeflitë ngrëni,
njohës i shkëlqyer i ushqimeve dhe i verave, shpeshherë rëfente se ishte diplomuar me lëvdata në École des Beaux-Arts, se ishte martuar me një grua shumë të pasur, por që martesa e tij nuk ishte qenë e lumtur, se ndërtesat që donte të projektonte, në rallë të parë ishin ato të ndërtuara me granit bojiri, që kishte pikërisht një shtëpi të këtij lloji në Connecticut, që jetonte në një apartament të hatashëm, krejt në stilin Luigi 15, me mobilje të veshura me një coë të çmuar ngjyrë kumbulle. Se shoqja, duke vdekur, ja kishte lënë pasurinë e saj të pamat vajzës së tyre të vetme. Se kjo vajzë tashti ishte 19 vjeçe dhe ndiqte kolegjin. Duke i sikur mendimi për këtë vajzë, e shqetësonte mjaft Frankonin. Kitingu ishte përpjekur ta pyeste paron në sy për këtë, por më kot. Ortaku i Frankonit, Lucius Hajeri, vinte në zyrë shumë rrallë. Kitingu e kishte parë dy herë në tri javë dhe nuk ishte mundur të merrte vesh sa i dobishëm ishte për firmën. Nuk vuante nga hemofilia, por ashtu ngjante nga që dukej pa gjak dhe i pafuqishëm. Kishte një pamje aristokratike me duar të holla dhe të speta, me një qafë të gjatë me sy të dalë dhe zë të butë. Thuhej lart e poshtë se Frankoni ishte bërë ortak me të për shkak të marrëdhënieve të shumta në gjitë të aristokracisë. Miqt të jetë të pasur të Luciusit të dashur e admironin atë për ndërmarrjen e një karriere profesionale dhe mendonin se do të ishte mirë ta linin që t'ua ndërtonte ai shtëpitë. Në këtë mënyrë Frankoni i ndërtonte dhe nuk i kërkonte shërbime të tjera ortakut të tij. Peter Kittingu ishte ndjerë rehat edhe me kolegët e zyrës, që të gjithë tregonin simpati për të dhe i kishte përshtypjen se kishte vite që punonte në atë studio dhe se kishte punuar gjithmonë me ta. Gazmendi i tij si një djalë i mirë bënte për vete të gjitha zemrat dhe buzëqeshja e tij spontane dhe zëri simpatik bashkë me mënyrat e tij të përzemërta të sjelljes i afronin që të gjithë. Frankoni tani, ndërsa ishin duke folur për artikullin e Ellsworth Tuhit, ja kishte ngulur sytë dhe ju duk se shqoj dy rulla ironie rëzbuzve të Peterit, si të ishin dy nota muzikore një të qeshure, që do të shihej vetëm një sekond para se të dëgjohej. Frankoni undjera atë, buzqeshi dhe tha: "Peter, kur të zbresësh, jepja këtë artikull zonjushës Jaffers dhe thuaj ta vendos në dosjen e shënimeve." Teksa zbriste shkallët, Peteri po fishkëllente dhe po arktohej, duke flakur për pjetë gazetën dhe duke e kapur në ajër. Në dhomën e vizatimit, gjeti Tim Davisin, shokun e tij më të mirë, kërrusur mbi një projekt me pamjen e njeriu të mposhtur. Tim Davis ishte një djalosh trup madh i gjatë dhe flokverdh që rrinte në tryezën ngjitur me tijën dhe që Peteri e kishte dalluar që ditën e parë që kishte ardhur në atë zyrë. Kishte zënë menjëherë miqësi me të dhe shpesh shkonin të hanin bashkë apo për të pirë një gotë birë pas një dite raskapitëse pune. Dhe Peteri dëgjonte fjalë që s'kishin të sosur, që kishin për subjekt të përhershëm një vajzë që quhej Elaine Duffy. Pastaj nga ato biseda nuk mbante mend as edhe një gjysmë fjale, edhe pse si shenjë mirësjellje ndaj shokut, përpiqej t'i kushtonte vëmendje kur ai niste dhe i rrëfente për hallet e tij. E pa që Davis ishte shumë i shqetësuar dhe që po kafshonte të rinat një bisht lapsi dhe u përkull gjithë dëmshurin mbi supin e ti. Ka ndonjë gjë që nuk shkon? Sonte duhet punoj jashtë orarit. Është e treta herë në këtë jap. Kush e di deri në çorë duhet të rrim zyrë. Ky projekt i mallkuar duhet të mbaroj sot. Hidhi një sy, më thuaj ç'të bëj. E di si është puna tim. Halli është se je shumë i zoti dhe gjë që e din të gjithë, me që askush nuk mund të të zëvëndsoj, duhet që ti të flijohesh. Merita paguhet individualisht. Po sonte kam një takim me Elainin, si të mos shkoj? Do të bëj hera e tre që nuk do shkoj. Nuk do të më besoj dhe do të marrë fund gjithçka. Tani do të ngjitem te Perëndia që qeveris këtë vend të mallkuar dhe do ta degdis në djall. Më ka ardhur në majtë hundës. Një minutë. Kitingu u përkul mbi të. Mos i nxito gjërat. Ndoshta ka një mënyrë që t'i ndreqim të gjitha. A do t'ulem në vendin tënd? Si the, do t'ri unë këtu, do t'a bëj unë dhe nuk do t'kujtohet askush. Piti, do t'a bësh me gjithmend? Po, për deri sa po t'a them, nuk kam asnjë angazhim sonte. Ti do t'rish këtu
derisa të ikën të gjithë të tjerët, dhe pastaj do t'ja mbathësh. Shumë mirë, piti, por, një minutë, po si kur të merret vesh hilja, do t'na pushoj në vend që të dyve. Askush nuk do t'marrë vesh gjë. Po si mund të rrezikoj kaq, piti, po ta humbas punën, ti e di se i kam premtuar i Lenit se do t'martohem me të. Ohu, ja ku po ta them që askush nuk do t'kujtohet. Pak mbas orës 6, Davisi u përvoll dhe Kitty ngumbeti vetëm, përkulur mbi tryezë në ndritën e fortë të një lampadine, e cila ishte veshur me ngjyrë të gjelbër. Dhoma e madhe, aq i gjallë dhe plot zhurmë në orët e punës, tani ishte aq e heshtur dhe shkret, sa që ai çuditërisht ndihej në siklet. Ora kishte shkuar 9:30 kur mbaroi, e la vizatimin mbi tryezën e shokut, fiku dritën dhe doli të ecste nëpër rrugë. Gjë e çuditshme. Ajo ndjenjë vetmie nuk i ndahej as kur ishte në mes të turmës. Deshi me zjarr të kishte dikë më vetë atë mbrëmje. Po kë? E oma kishte mbetur në Stanton, duke pritur që ai të rregullohej në New York, të mund të mobilonte një banesë dhe të athëriste të bashkohej. Kishte njohur shumë njerëz në New York, por me asnjërin prej tyre nuk kishte hyrë në marrëdhënie të ngushta, dhe atë mbrëmje nuk donte të kishte të huaj rreth vetes. Ja, tani duhej të kthehej fillikat në shtëpi. Nëse mund quhej shtëpi, dhomza tejet e thjeshtë dhe pa ajër që kishte zënë në një pension të vogël, padyshim as pak luksos, por për të qenë në rrugën perëndimore 28. Pastaj, mendja i shkoi te Katrin Helsi. I kishte dërguar një telegram kur ishte diplomuar dhe i thoshte se po nisej për në New York. Pastaj e kishte harruar kryekëput. Tashti papritmas, donte ta takonte sërish. Hipi në një autobus që shkonte në Greenwich, duke mallkuar semaforët e kuq që e detyronin të humbiste kohë, gati-gati sikur të donin ta qetësonin, të reflektonte dhe ndërkaq ja dilte të sillte në mendje takimin me Katrinën dhe episodet e miqësisë së tyre. E kishte njohur në Boston, ku vajza jetonte me të ëmën që kishte mbetur e ve. Në takimet e para, Katrina i qedukur shumë e thjeshtë, shumë e papërfillshme në biseda. Por, se që kishte një buzëqeshje ma gjepsëse dhe një vështrim shumë të ëmbël. Piteri kishte kaluar kohën duke bërë dashuriçka me shumë çupa gjatë viteve të studimit, por Katrina ishte e vetmja me të cilën nuk qeshtyr për te ndonjë puthjeje. Ishte mësuar të fitonte zemra, askush nuk i bënte dot ball dhe ai ishte i vetdijshëm për pushtetin e tij. E dinte se mund të shtinte në dorë kur do t'i tekej çupat më të bukura, më elegante që i vardiseshin më shumë, ato që shtynin miqët e tij të flitnin në jerm. E dinte se edhe Katrina e donte me gjithë shpirt. Ajo jepte ta kuptonte haptas pas sikleta po marre dhe pamëtuar se shpresonte ndonjë gjë prej tij, por e ce merre vesh psen, nuk ishte dashur të përfitonte kur. Ishte ndjerë krenar për vajzat me të cilat shoqëroi aso kohe, vajzat më të bukura, më të njohurat, të veshura më me sqim, dhe gëzohej kur shokët ja kishin zilin. I kishte ardhur turp për ngathësinë e Katrinës, dhe sepse asnjë djalë si ja hillte syt dy herë. Por nuk ishte qenë kurrë aq i lumtur se sa kur e shoqëronte për të vallëzuar në festat e shoqatës vëllazërore të studentëve. Kishte kujtuar shumë herë se kishte rënë në dashuri, se nuk mund të jetonte pa vajzën që e tërhiqte në ato çaste, por ishin gjendje shpirtërore të ekzaltuara që meheshin më një herë dhe për të cilat nuk i mbetej as edhe kujtimi. Gjithmonë, në mënyrë të pashpjegueshme, ishte kthyer te Katrina dhe ja ku po kthehej edhe atë mbrëmje. Nëna e saj kishte vdekur një dimër më parë dhe vajza kishte shkuar të jetonte në New York me një ungj i cili e kishte strehuar në shtëpi. Piteri i që përgjigjur rregullisht letrave të saj të para, pastaj gjithmonë e morall. Gjatë periullave të gjata të heshtjes së tij, ajo kishte ndenjur më njan, pa u ankuar, duke pritur gjithë durim. E pra, Piteri e kishte harruar disa herë gjatë kohës që ishte në New York, ku telefoni për shembull ishte aty pranë sa të zgjasje dorën. Nuk i shkoi mendje se duhej ta njoftonte paraprakisht për vizitën e tij. Nuk pati ndërdyshje se s'do ta gjente në shtëpi. Ai që i kthyer gjithnjë dhe e kishte gjetur aty tek e priste. Edhe sonte, ajo në shtëpi ishte. Ajo i hapi derën
në katin e sipërm të një shtëpie hijërënd me gur ngjyrë të errët. Tjeta Peter, tha ajo si kur të ishin takuar një ditë më parë. Vajza apurinte për balti e ndrojtur, e thjesht thuaj se e përhumbur. Ma ato roba të thjeshta shumë të gjera për trupin e saj të holl. Po e vështronte e shtangur, duke përthyer në një krah kokën e vogël me breroren e flokëve të lehtë ngjyrë gështenjë. Fytyrën e kishte të imët, syt bojhiri si bajame dhe buzët e palyera që hapeshin gjithë magji mbi një palë dhëmb të përsosur. Tjeta Katrin, e dinte se e kishte falur, e ndjente se nuk kishte çtitrembej as skenave dhe as shortimeve, nuk do t'i kërkoheshin as justifikime dhe as shpjegime. E rëndësishme ishte që ata ishin përsëri bashk që a ishte këthyër. Ma jep kapelen, Peter, tha Katrina me zë të ëmbël. Jo, mos ul mbi atë karrige, nuk është dhaqje fort, kemi të tjera më të mira në salon, e ja këtej. Saloni i Peterit ju duki thjesht, por shquhej për shkak të mobiljeve, se që kishte ndo një send zbukurimi dhe ndo një piktur me vlerë. Kishte ancak plot me libra dhe veshjet e tyre të kaltra, të verdha, të kuqe, të blerta, i jepnin jetë dhe gjallëria ti rreshtimi monoton vëllimesh. Dalloj një shkrimtore të re të gdhendur dhe një piktur gravure të zverdhur që i kishte zbuluar syri i një njohësi të mirë në një dyqan antikuariati. Kush e di se me se merrej ungji i Katrinës, nuk e kishte pyetur kurr. Aty për aty u kthye, e mbërtheu vajzën me skrave dhe e puthi tërë dhe mshuri, buzët e saj që e në të ëmbla dhe dridheshin. E dashura ime, e kam dirë shumë mungesën tënde, tha i kur u shkëputën, dhe në atë qast ishte i sinqert. Nuk e ndryshuar, tha ju duke qeshur e lumtur, vetëm më duke shpak më i hequr, kur të kalosh të 50-at, do të jesh shumë tërheqës, Peter. O, po, kë nuk është një kompliment. Pse? Mos mendon se tani nuk më dukesh tërheqës, ti je, ma dje dhe shumë. Nuk duhet të ma thoshe. Pse? Sikur se dijeti, por nuk e di pse mundohem të përfytyroj si do t'jesh kur të mbushësh të 50-at. Do t'kesh flok të thinjur ndër tëmtha, ngjyriri si një kostum gri që do t'veshësh. E di, javës së shkuar kam parë një kostum të hatashëm në një vitrinë dhe mendoja se do t'ishte një kostum i përshtatshëm për një arkitekt të famshëm, sikur se do të bëhesh ti. E beson me gjithë mend? Zdo mend, ti e di që nuk e kam atë vesin të lavdroj tjetrin. Dhe ishte e thjesht, e qetë dhe dashur si gjithmonë. Folën për kohët që kishin kaluar në Stanton, për të njohurit e përbashkët, solën ndërmend kujtimet e vjetra. Dhe Peteri, që ishte duke e mbajtur mbi gjunj dhe duke e shtrënguar fort me krah. Folën, madje edhe për rroba banje, për çorape që u ikte fija, për shitorin akullores në Stanton që e kishin me shumë qef, dukej sikur nuk qëndar kur. Më në fund ai e pyeti. A të erdhi telegrami im? Po si jo, faleminderit. Nuk të intereson të dish as si po e kaloj këtu në qytet? Pa tjetër që po. E pra, nuk më dukesh e paduruar ta marrësh vesh. Si mund ta mendosh një gjë të tillë, Peter? Ti e di se gjithçka për këtë ty ka rëndësi të jashtëzakonshme për mua. Atëherë pse nuk më pyet? Sepse do mi tregosh vetë po të duash. Nuk të intereson shumë apo jo? Cila? Ajo që mund të kemë bërë. Po si jo, Peter? Jo, jo dhe aq. Po tregohesh shumë zemërgjerë. Dëgjo, nuk më intereson ajo që bën ti. I vetëm ti ai që më intereson. Që ti je këtu në New York gjithiu apo në cilën pjesë të botës. Ti je budallaq, Katrin. Nuk duhet i japësh një burri të kuptoj se dëshuron. Po derisa jam, burrat nuk do të duan po të bësh kështu. Unë nuk dua të më duan burrat. As që të dua unë, po ti më do apo jo? Po po jam edhe më budala se ty. Do me thënë gjithçka është mbare mirë apo jo? Po, por tani dua të tregoj se ç'më ka ndodhur sepse ka rëndësi. Ti e di që punoj te Frankon dhe Hajer. Kam lexuar një revistë që fliste për këtë arkitekt. Edhe unë që më ka thënë se studioja e tyre është një nga më të rëndësishmet dhe më të vlerësuarat. Ashtu është. Frankoni është një njeri i madh me plot kuptimin e fjalës. Ka ndërtuar 17 rrokaqiej, 8 katedrale, 6 stacione e kurullore dhe një zot e di çfarë ka bërë tjetër. Por është njeri që shtiret
një njëri që përpiqet të përfitoj, një njëri që përpiqet të bëj karrierë dhe të ngjitet lart e më lart, dhe e ndërpreu fjalën. Nuk ishte ndërmend të fliste në këtë mënyrë, asi e kishte lejuar kur vetes të mendonte në atë mënyrë. Por Katrinës nuk ia fshite dot atë që i linte nga nënvedia e tij. U përpoq ta ndreqte. A e di një gjë? Nisi thoshte. Në fund të fundit jam i kënaqur që po punoj për Frankonin. Mund të bëj një punë të hajrit në studion e tij. Po çaj rrug. Do të bëhemi njohur. Sonte e mbarova unë projektin e një kolegu dhe ma do mendje se askush nuk ka për të kujtuar, sepse edhe unë jam shumë i zotin në të vizatuar. Por ja që tani jam duke u lavdruar për Katrin, pse nuk më thua që të hesht? Sepse ke të drejtë dashur, të kuptoj. Po të më kuptoje do të më shaje dhe do të më detyroje ta mbyll gojën. Jo, Peter, nuk dua të ndryshoj. Të dua, Peter. Zoti të ndihet. E di. E di? Çfarë di? Dhe ma thua kështu sikur të më thoje tjeta Peter, sa mbrëmje e bukur apo jo? Pse të mos e them? Mos u përpiq të më ngjallësh shqetësim, Peter. Nuk e për t'ja dal. Të dua shumë. Jo, mos e ki hall, Katrin. Edhe unë të dua shumë dhe nuk do të dua kur dikë tjetër. Edhe këtë e di. E mbajti përsëri afër duke e shtrënguar fort sikur të druhej se mos trupi sa i vockël dhe i brisht të mund të shbëhej, të zhdukej. Pastaj e pyeti për jetën që bënte në New York dhe për ungjin e saj. O, Peter, ai është një njeri mrekullueshëm. Më ka afruar me kaq shumë dëmshuri, edhe pse më njihte shumë pak, sepse nuk kishim patur shumë raste të takoheshim me njëri tjetrin. Hoqi dorë nga studioja e tij për të bërë një dhomë për mua, dhe tani duhet të punoj në sallon. Dua që ta njohësh, Peter. Tani është jashtë nëpër konferenca, por kur të kthehet, dua të ta prezantoj. Patjetër, do të më bëj qefi, Katrin. E di si është puna. Doja të futesha në punë, por nuk më la ungji. Nuk do që unë të punoj dhe të lodhem. Dhe thot se do të ndjente turp nga vetja, në qoftë se do t'i lejonte një çupe 17 vjeçare të sakrifikohej. Ai nuk beson te puna e fëmijëve. Sa mendime të çuditshme, apo jo? Ungji ka shumë ide origjinale që unë nuk ja dal t'i kuptoj gjithmonë. Shiko, ai duket sikur kërkon të më jap të kuptoj se jam unë që i fal një knajtësi atij duke ndenjur këtu me të. Ndërsa në të vërtet, unë i shkaktoj shpenzime dhe shqetësim. Çfarë bën gjithë ditën? Pak gjëra tani. Lexoj libra arkitekture. Ungji ka shumë të atill. I kopjoj edhe me makinë shkrimin do një fragment për konferencat e ti. Me gjas, ungji preferonte stenografen që kishte për para, por do që unë të kem përshtypjen se jam e dobishme për të në një farë mënyre. Dhe më jep edhe një pagë, di? Nuk doja ta pranoja, por më ka detyruar. Me se merret ungji yt? O, bën shumë gjëra, nuk e di me saktësi, nuk e ndjek dot. Jep mësim historiarti, për shembull. Është një lloj profesori. Po me qëra fjala nuk e ndërmend ti fillosh përsëri studimet. Shiko, nuk besoj që do t'i bëhi qefi ungjit. Thot se Perëndia e ka krijuar elefantin që të ecë me hapa të rënd dhe kaun për të bërë punë të lodhshme, ashtu si dhe fluturën për të lodruar. Dhe se nuk është e këshillueshme të kundërshtohen ligjet e natyrës. Ai thot gjithashtu se vajzat nuk duhet të studiojnë dhe të përpiqen të futen garës me burrat. Pastaj që ta dish, nuk kam qenë kur nga të parat në lice, dhe matematikën nuk e kam gulltitur kur. Prandaj mendoj, në fund të fundit, nuk ka pse nxitohem, mund të pres dhe të vendos më vonë. Jo, Katrin, nuk është mirë kështu. Kishe ndërmend të ndiqë universitetin apo jo? Dhe tani, vetëm se ju të unqë përpiqe të të pengoj. Peter, nuk duhet ta gjykosh kështu. Nuk e nje ungjin dhe të siguroj se është njeriu më i mirë në botë, është i dashur i sjellshëm. Nuk kanë kohë nëse bëj gabime. Rri me orë të tëra duke më folur, duke më mësuar aq shumë gjëra dhe më përmbledh pjesë nga konferencat e tij. Më mëson gjithë ato gjëra që nuk di. Më rrëfen për kushtet shoqërore, për grevat, për gjendjen që jeton nëpër baraka. E ka mendjen gjithmonë te të tjerët, shqetësohet gjithmonë për njerëzit. Nuk mendon kur për vete. Një miku i tij më ka thënë se ungji mund të kishte qenë njëri shumë i pasur, por nuk i interesojnë paret. Është e pabesueshme, nuk është as normale dhe as njerëzore.
prit ta njohësh pa të gjykosh, edhe ai dëshiron të të takoj. I kam folur shumë për ty. Të quan Romeo Arkitekti. Mos moj. Mos e merë për keq. E di, Peter, unë gji nuk as një qëllim të të fyej apo të talet me ty. A i kështu silet, kështu shprehet. Jam e sigur se do të mere një vesh, sepse keni shumë gjëra të përbashkëta. Dhe mendoj se mund të të ndimoj. Unë gji Ellsworth ka haber edhe nga arkitektura. Si the? Si quhet unë gji yt? Ellsworth Tuhi, pse? Ndjehu t'i dridheshin gishtat. Ja nguli syt pa lëvizur Katrinës. Ju duk si kur ju tha fyti. Tha duke u gulltitur me zor. Katrin, nuk dua ta njoh ungjin tënd. O, pse? Nuk dua ta takoj në përmjet teje. Shiko, Katrin, ti nuk më nje. Ndoshta unë jam një nga ata tipa që shfrytëzoj njohjen e tyre. Por këtë nuk do ta bëj me ty. Çfarë po të shkrep në mendje? Çfarë ke në atë truçkën tënde? Pse flet kështu? Do me thënë se unë gji ytë pas ka haber nga arkitektura, apo jo? Sa letë beson. Ti nuk e di që unë gji ytë është një autoritet në këtë lëndë? Ajo dhejlë pra plak Frenkoni e ka kuptuar mirë që unë gji ytë do të përparoj shumë. Ajo e di për bukuri që në basë ndonjë viti, Ellsworth Tuhi do t'jetë bërë Napoloni i kritikëve të artit. Ka pak kritik që kanë haber nga profesioni ynë, aqësaj. Duhet të shohësh se si lëpin në zyrën tonë çdo prese që del nga pena e ti. Dhe ty të ka shkuar mendje se mund të më ndihmonte. Pa tjetër do të mund të bënte dhe ka për të bërë, por me kalimin e kohës. Kur t'jem bërë dikush, kur ta ke merituar që t'kujtohet për mua, por jo tani, më kupton Katrin. Po që të keqe do t'kishte, Peter? Dhe më pyet, a nuk e kupton se do t'ishte një gjë e pa denjë për mua, edhe për ty, një gjesë që do të ma hiqte besimin që kam në prirjen dhe në vullnetin tim. E kam gjetur vetë rrugën time, dhe i vetëm do t'a ndjek. Me shumë gjas unë jam i vendosur të bëj gjithçka që të ngjitem lart e më lart. Qëndro lart nga tërë kjo mesele. Ajo ngrit. Në rregull i dashur, do t'a takosh unë gjin kur të duash ti, kur të ketë ardhur çasti i duhur si pas meje. Nuk të detyroj për asgjë. Je pak sa i lodhur. Nervat i ke të tronditur, apo jo? Ndoshta ke punuar shumë gjatë këtyre kohëve. Madje më dukesh pak i zbet. Prit, po shkoj të ngro çajin. Tashti që më shkoj mendja. A e di që nuk kam ngrën asgjë sonte? Sa mirë, e jam me mua në kuzhinë, të shoh nëse mund të të përgatis ndonjë gjë. Dy orë më pas, ai u largua më i lehtë, i çlodhur, i qetë dhe pa menduar për projektet e Davisit, për punën, për Frenkonin apo për Tuhin. Mendonte vetëm se kishte premtuar se do të kthehej sërish të nesërmen dhe se pritja do t'i dukej e gjatë. Katrina qëndroi pa lëvizur te pragu me dorën e mbështetur në dorezën që kishte prekur ai. Po i thoshte vetes që nuk duhej të ndronte, që Peteri mund të kthehej të nesërmen apo të mos bëhej gjallë për 3 muaj. Hej, Rourke, tha Henry Cameroni. Sonte pasi të mbarosh punën tënde, kalon nga zyra ime. Dakord, u përgjigj Rourke dhe Cameroni, duke u rrotulluar mbi taka, doli nga dhoma e projektimit. Ftesa që i kishte bërë Rourke kishte qenë fjalia më e gjatë që i kishte drejtuar gjatë një muaji të tërë. Çdo mëngjes, Rourke kishte ardhur në atë dhomë e kishte bërë në heshtje punën e tij dhe s'kishte dëgjuar asnjëherë qoftë edhe një fjalë komenti nga ana e shefit të tij. Cameroni ishte përkullur shpesh për mbi supin e ti për ta parë si vizetonte, duke fishkëllyer, pa hapur gojë. Kolegët e Rourke-ut, ai burri moshuar që e kishte pritur ditën e parë kur që e pranuar në atë zyrë dhe një djalosh i papërfillshëm, shpesh jepnin shenja të dukshme tek vizetonin, se ndiheshin likësh në vështrimin këmbgulës të Cameronit. Por Rourke vazhdonte të punonte pa u turbulluar, pa nxitim, me dorë të sigurt, të padredhur, duke lënë mënjan nga njëherë një laps, të cilit ishte ngrën maja dhe zgjithte një tjetër. Gërmushe ndonjëherë Cameroni. Atëherë, Rourke u kthente kokën nga dalë. Çfarë ka ndodhur? Pyeste. Shefi largohi pa u përgjigjur, duke shkundur kokën me një farë për çmimi. Dhe Rourke u fillonte përsërit vizatonte. Më duket se nuk po i shkon mbarë këti të punësuari të ri, i tha djaloshi më të vjetrit. Plaku sikur s'para ka me qef dhe nuk i vëfaj.
me sa duket ka vendosur t'i jap duart. Simpson i ngriti supet, ishte plak dhe pata ardhura, me Cameronin punonte që ngarinia e ti dhe nuk ja kishte dal kur ta kuptonte shefin. Lumisi ishte i ri, pa ndonjë kush e di çfarë shkatësie mendore. Nga fytyra dhe nga pamja i ngjiste një bakalli dhe e kishin pushuar nga të gjitha zyrat e tjera ku kishte qenë më parë. Por të dy Howard Rourke ishte njëri antipatik. I qëllonte shpesh që të mos gëzonte simpatinë atyre që i afroheshin, të paktën në pamje të parë. Ndoshta sepse i kishte flokët e kuqërremt, ndoshta sepse fytyra e tij ishte për herë mbyllur, për zërin e prerë, për mënyrat e thata të sjelljes, për të folurën e tij të kursyer. Kur mbaronte punën, Rourke shkonte në këmbë deri në shtëpi, në afërsi të East Riverit. E kishte gjetur atë vend sepse paguante vetëm 2 dollar në javë. Ishte një alamë dhome që dikur kishte qenë garazh me tavanin metrar të zbuluar dhe me çatin që kishte humbur gjysmat e tjegullave. Por përgjatë dy faqeve të mureve të saj kishte një varg të gjatë dritaresh që nga njëra anë shikonin nga lumi, nga ana tjetër shikonin mbi qytet. Një javë më parë Cameroni kishte hyrë në sallën e projektimit. Kishte flakur mbi tavolinën e Rourke-ut një projekt të skicuar shpejt e shpejt ku paraqitej një ferm fshati. Shikon nëse ja del të nxjerrësh prej saj një shtëpi, kishte thënë, dhe kishte ikur pa dhënë shpjegime të tjera. Pastaj, për një 2-3 ditë nuk i qeha vitur tryezës së Rourke-ut. Djaloshi e kishte mbaruar projektin dhe e kishte vënë mbi tryezën e shefit të tij. Dhe ai atë mëngjesi kishte dhënë përsëri material për të projektuar Rourke-ut. Pastaj e kishte urdhëruar të shkonte tek ai kur të mbaronte punën. Të tjerët qenë larguar, Rourke-u mblodhi letrat dhe lapsat dhe hyri në studion e Cameronit. Arkitekti ishte ulur në shkrimtore. Drita e llambës binte mbi flokët e tij të kërleshur, mbi fytyrën e tij të zbet, mbi mjekrën e tij të zezë, ku shkëlqenin si argjend disa fije të ralla të bardha. Rourke, tha prerazi, kam vendosur të të pushoj. Rourke nuk lëvizi, me krahët lëshuar, me supet paksa të ngritura. Ashtu? Pyeti i qetë. Eja këtu, e urdhëroi Cameroni. Ulu. Rourke bëri si thaji. Bir, dëgjo këtu. Ke shumë talent për ato që kërkon të bësh. Çfarë doni të thoni? Se nuk duhet t'i çosh dëmdhunti që t'ka falur natyra, duke u përpjekur më kohë të mbërrish një ideal që nuk do të arrish kur, sepse nuk kanë për të t'lejuar. Nuk ja vlen të çosh dëmat mrekulli që ke në tru, dhe ta shndërosh në një mjet torture kundër vetes. Shite talentin tënd, birë, shite tani, ndërsa i ende në kohë. Bëj një kompromis, sepse njësoj do t'a bësh më vonë, basi t'kesh ndjerë dhimbje, të cilat sot mund edhe t'i shmangësh. Braktis më Rourke, shko tek të tjerët dhe beso. Ju nuk jeni dorëzuar. Sa me ndje madhë, dreqi e mori, të krahasohesh me... E ndërpreu fjalën, kur vuri re se Rourke po buzqeshte. Dhe papritmas, buzqeshje dhe ai. Buzqeshja më e dhimshme që Rourke kishte parë ndonjëherë. Jo, tha Cameroni me zë të shtruar, nuk ka për të funksionuar. Këtë drejtë, ti je aq i mirë sa mendon se je, por unë duhet të të flas, vetëse nuk di si. E kam humbur shprehin të flas njerëzve si ti. E kam humbur, thash? Ndoshta nuk e kam patur kur. Mbase kjo është që më tremb tani. A do të përpiqesh të më kuptosh? E kuptova. Po mendoj se jeni duke çuar dëm kohën. Mos u bëj kaq i vrasht, sepse unë nuk mund të sillem me vrasësi tani ndaj teje. Dua të më dëgjosh. A mund të më dëgjosh dhe mos të më përgjigjesh? Po, më fal, nuk nënkuptova shpërsin. Dëgjo këtu. Unë jam njeriu i fundit tek i cili duhet kisha ardhur. Do të bëja një krim, po të të mbaj të kalbësh këtu brenda. Por, në qoftë se nuk do të ikësh tani më një herë, pas një muaji nuk do të kem më guximin të ndahem prej teje. Ndërsa unë nuk e kam guximin që të largohem. Duhet ta kesh. Shumë vetëve do t'u bëj qefi të të merrnin si dizenjator, edhe pse t'kan përjashtuar nga Stentoni, sidomos kur të marrin vesh se ke punuar për mua. Në përfjalime dhe bankete zyrtare thonë që nuk thonë për mua,
por kur u shkon për shtati vjellin idejt e mia dhe din se nuk gaboj sa herë që shprej një gjykim. Do të t'jap një letër për Guy Frankonin. Ndikur ka paspunuar për mua, shumë vjet më parë. Mbas edhe kam pushuar, nuk më kujtohet mirë, por kjo nuk ka rëndësi. Shko tek ai. Në fillim do t'jetë një sakrificë, por do të mësohesh shpejt. Dhe një ditë do të më falenderosh për sakrificën që po bëj duke u ndar prej teje. Dhe gjodja lim, duhet të t'jap një këshill para se t'ikësh. Ti e do shumë punën tënde. E ke të shkruar në ball edhe më qartë se sa po t'ishte shtypur me germa të zjarta. Kujdesu që të tjerët të kujdesen për këtë sa më pak që t'jetë e mundur, sepse nuk do t'ta falin. Do të urrenin dhe do të luftonin me gjitha mjetet dhe mënyrat të ndershme apo jo. Por ju nuk jeni trembur askujt, pse u dashka të trembe mun? Rork, a nuk e she si jam katandisur? Do të përfundosh si puna ime? Në qoftë se në fund të jetësime unë do t'jem ai që ju jeni këtu, në këtë shkrimtore, do t'a quaj veten të lumtur dhe si njeri unë e zgjedhur nga fati. Është shpreja e një zemërgjërsie të madhe nga ana jote të flasësh kështu. Pandeja se muajt që ke kaluar këtu, do t'a kishin rësitur nga marramendja jote, nderimin për heroin, që nga mgënyër, ndoshta me gjykon të madhë, si një luftëtar fisnik, martir i një çështje të humbur që ngre lartë mbi gërmada, flamurin e fesë të të pafajshme, por ka një ndryshim shumë të madhë të vishte kun, dhe të sakrifikosh mbi barikadë, apo të ndjekësh për tërë kusurin e jetës tënde në përmejhane, dhe a e diti se çfarë ushqeju në zemrën time? Sikur të të flisja. Po, me siguri ju nuk doni të më flisni. Jo, nuk dua të them gjë, por do t'a bëj. Duhet ta dish se çfarë të pret. Do të kesh ditë kur do t'u angulësh sy duarve të tua, edhe do të ndjesh një dëshirë të egër t'u bësh copa kockat atyre që do të tallen, edhe do të urrejnë, sepse nuk do të kenë as edhe një thërrime nga talenti yt. Do të ketë ditë kur një shofer autobuzi do të tallet me ty, kur do të shohë tek hyn autobuzin e ti, dhe duke u hedhur një vështrim të shpejt rrobave të tua, do të kërkoj të paguash për ulltimin, një të tretën asaj që do t'i kërkonte një pasagjeri të veshur më mirë. Por kjo s'është asgjë akoma. Do të njohësh ditë kur idealet e tua do të duken sikur po të shemben rreth rrotull, dhe do të pyesësh i dëshpëruar se mos është vetëm një iluzion, se mos me të vërtet nuk ke talent. Do të ketë ditë kur nga fundi një salloni do të dëgjosh një teveqel të çfardoshëm që mbi një podium do t'jape do të marrë me duar, duke përshtyrë fjalitë e mençura, duke folur në tym për ndërtesa, stile, për art, dhe që gjindja do ta duar trokas. Atëherë këtë dashkë ti? Nuk të mjafton. Po vazhdoj. Një ditë do t'ja dalësh të projektosh një ndërtesë aq të bukur, aq harmonike, sa do të doje të ulurie nga gëzimi dhe krenaria, duke menduar se ke qenë i Zotit ta bëje. Ke për të menduar se bota është një parajsë toksore, dhe se ajri kundërmon pranë verë, se ti do njerëzit, dhe se e keqja nuk e ekziston. Dhe ke për të dalë nga shtëpia, duke brofur me projektin tënd në krah, i bindur plotësisht se ndërtesa jote ka për të ndërtuar nga i pari si përmarës që do të ketë fatin t'i hedhë një sy. E pra, në fund shkallëve do të ndaloj njeriu që ka ardhur për të të prerë gazin. Nuk prish punë në fund të fundit ti nuk ha shumë, sepse ke kursyer para për të mbaruar projektin tënd të fundit. Por gjithsesi, duhet të gatuaje nga pak, por nuk e paguar gazin. Po mirë, s'ka gjë, mund ta marrësh edhe me të qeshur. Por ja dhe goditja pas koke që të ruan fati. Mbasi të kish trokitur më kot në shumë dyer, më në fund do të presin dhe do të mund të dëftesh projektin tënd. Bukur, por çfarë do të thonë në rastin më të mirë? Se u vjen shumë keq po, se konkursi tyre është mbyllur, dhe se çmimi është dhënë nga i Frankonit, apo se projekti nuk u përgjigjet kërkesave të caktuara nga konkursi. Atëherë do të kthesh në shtëpi, dhe a diti të më thuash se çfarë do të bësh kur të gjendesh më së fundi vetëm? Do të qash, do të zënë dridhmat si një grua, si një idehur, si një ismur. Kjo është e ardhmja që të pret. A do t'a përballosh? Po, tha Howard Rourke prerazi.
Cameroni uli syt, pastaj uli kokën dhe ndenjë një copë herë në heshtje. Howard, tha më në fund me një zë ku ndihej nga shërimi. Nuk i kam folur kështu as një njeriu. E di, dhe ju falenderoj. Tani shko në shtëpi, Bir, që të dy kemi nevojë qetësohemi. Edhe ti ke punuar me ngulm gjatë këtyre ditve dhe duhet të pushosh. Dhe nesër ke për të pasur një ditë lodhshme për para. Do të besoj një punë të rëndësishme dhe do të shpjegoj se ç'dua të bësh. Dhe do punojmë akoma bashk, apo jo? Ja?